Kur unë mendoj të propozoj një vajzë, direkt mendoj që nuk duhet ta bëj atë për arsye se Mevlan Shaba i pakënaqur me stilin e tij jetesës prej një beçari mundohet shpeshherë të tregojë se dëshira e tij më e madhe është të ketë një familje ideale por një partner të mirë dhe të këndshme. Por ajo që vjet re është se Mevlani tukur se i hecën kaj shumë fati në dashuri dhe këto e ka treguar kollë të fundit me të gjitha mënyrat për të shprehur se sado ai të përpiqet, ende nuk është momenti i duhur që ai të ketë pranë vetes një vajzë. Prandaj ai ka shpërndarë në TikTok një video të bërë tashmë virale ku duket se nëse do të propozojë prapë, atëherë do të ketë diçka tjetër në jetën e tij.